Hallo und herzlich willkommen heute. Wir wollen dann zu dieser Frage. Das ist also nochmal Counter-Strike. Am Computer da ist diese Mozilla-Kamera. Numa gjyshe jam ka që të është një shuk që terrorista o shuk u mëtën o shuk mama o shuk më ka që najer këtu Që shuk Tani këmi sës me kaloshe ku dolin Shuk shkako që përbëj kështë videata është që e poko ma Ma mirë, ma interesant për mu duket Veq për qatë shkak Që fërst person shuk Që e shokën e kërë që të janë Që më atë O, altia jene Shokë për bëjë gare Ju këmë për më të që s'ka me full që shku më full Ta shka me full ma serioze dhe Nuk Nuk këmë full që shku më full Që full Më këmë full pak ma ndyshe vishqina Terrorist të ma dhe ma fëshëm A për rukë po super Që së ne pojnë në shok, ta shkënë me udhëtime. Shok, e po që i gjushim tiri, më tha apëdën sëkën një, a buna me gjithë shuise për bëjë da, që henën, i në kaloshin. Shok që, Shuk për bajram e marrë në telefon 3 edhe nuk jemi sigur në është e marrë dhe nuk e di kur e marrë shuk edhe më ju kalëzëj a shuk ja këmaj, kriq ja këmaj e që kjo e A43 shumë dhe këtë është te i për i forës shumë më bërqana një që është duhë në shurduse a këmaj që shok vështë të këshyri sa minuta shok vështë 10 minuta se 2-8 ma shumë nuk bëj ose 3-8 nuk e disa bëj që shok që atje kërë një ndërët vështë nuk e disa këtje vështë shkëna që nëjë në që nëjë po shok e po që e këmë që nëjër Ku pokriot gjithë kjo luft që shokën i shkaj për për masit dhe që ndzire si të në shkuj ma shkajt është një shok që u bo një luft e madhe qëtor në kontër terrora ka shumë kontër terrorista ata gati kej që të jënë
Oye, hombre, ahí en el mar. Sok. Plástico. Pero hay, hombre. Sok, siento ya. Oh, Sok, es hombre. Es hombre. Juy, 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 juy. Si que el libro, Sok. Plástico, tú acá me da ni que sana. Acá me da ni... Kolleg. Sok e pat visë në kumë që drejtani edhe e mëtë me iherë dhe në nga gjuni. Qërë e shuka ja që, pa e mëjtë që të kjithë. Ska me lunë. Që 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 që. U pu lunë. A mëre pisë mëre, ku ha më në kujtë. Ku pa ikë, ku pa ikë. Po shëtë. O, shoku mëtën. Shok, 5 minuta, 6 minuta jam buq tash. Dhe në motërën të në gjemë, zënë, në vetë sa erë. Gjellë, për shëndatë e... Qërë i për shëndatë, që është me të? O, shok. E këtë, kësh. Këtë, kësh, bu, që është të? A të majën? Jo, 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 mos më marr, mos më marr. Po sa fort po da ka. Aha. Ja, shkruaj. Ti je shtash më zgjuar në një video të bot rrugë. Mi se se çto. Shu us di çao vë çao rizu. Po. Ti je rëci znal. 10 minuta, 7 minuta vi bën shok. Që shumë vëzhu me tonë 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 se kom e lupak vëzhvet me tonë tonë.